24 tablo, shumica në vaje të tjera në teknik mikse, jetësojnë në tri dhoma, krimtarin më të fundit artistit Artan Peçini, në Galerin Fab, në qendër kujtimet, ku nëna vjen përmes bisedash, atë fundit datëlindjet të saj, e mëtej autori udhëton për tej kohës, me të tjerë personazhe të dashur e situata të jetuara atë rrëfyera prej tyre. Menduam që koha në këtë rast funksionoi si metaforë, jo më si një koncept shkak pasoj që ikën, po si një moment fiksuar, si një moment jetësuar. Portretet të mbuluara, drita që dominone zbëngjyrat, koha e mbajtur pezull, e bëjnë vizitorin të mbërthejë shikimin te ky përshtjellim ndjenjash e narrativa që artisti shpërfaq përmes panelit në periudhë pandemie. Duhen ngjarje të rëndësishme të kuptojmë që substanca, lënda, gjërat e rëndësishme janë përreth. Nga njëherë është mungesa e vëmendjes tonë për t'i bërë ato të rëndësishme. Në këtë rast ka funksionuar kjo. Të pikturuarit si thotë, i jep një lloj lirie absolute që mungon te skulptura monumentale, ku artisti duhet të ballafaqohet edhe me pritshmëritë apo oponencën e publikut. Në rastin e skulpturës së Pjetër Bogdanit, të përuruar së fundmi pas një pune 4 vjeçare, Peçini nuk i ka përjashtuar të shenja konvencione të ngulitura me kohën e megjithatë ka hulumtuar për një kohë të gjatë literaturën si dhe vetë zonën e hasit nga i vinte e ku do të jeti jetësuar në larsim mbi 5 metra përmes kësaj shtatorje në Krum. Për Pjetër Bogdanin është shkruar shumë, por natyrisht ka jetuar në një epokë që imazhi vetë është hipotetike. Megjithatë gjithmonë qëptimi im personal ka qenë që kur shkon në një territor nga i cili vjen personazhi, ti gjen, identifikon personazhe që mund të ngjajnë me të. Kështu që në këtë sens ka qenë një periudhë gjatë që është mbajtur në dorë, janë bërë ndryshime të vazhdueshme. Fund fare është studiuar mirë pastaj edhe reagimi në shesh. Në një qytet që një vepër arti e këtyre dimensioneve, pa dyshim që i jep një identitet të rije.